Stina e ftohtë e dimrit ka shtuar virozat gripale në rrethin e Gramshit. Çdo ditë në repartin e pediatrisë paraqiten fëmijë ku rastet e rënda shtrohen ndërsa ata me simptoma më të lehta vijojnë kurimin nga shtëpia. Sipas kryeinfermierës pranë Vera Mane, gati çdo ditë shtrohen 10 fëmijë, ndërsa ky numër aktualisht ka arritur në 100 fëmijë të shtruar. Simptomat që paraqiten të veshlit janë kryesisht temperaturë e lartë, skuqje të rrugëve të frymarrjes dhe diarre. Në ditë bëjmë rreth 10 shtrime. Këto vijnë me simptoma të ndryshme, me temperaturë, me bardhë diellë. Vemi te rreth 100 shtrime. Është një numër në rritje i lartë? Po, për këtë muaj po. Numër të lartë fëmijëve të prekur janë paraqitur edhe në qendrat shëndetësore në tre njësitë administrative. Deri tani vetëm në 10 ditëshin e parë të muajit janar, janë shtruar po kanë marrë ndihmën e parë mjekësore mbi 500 fëmijë të prekur nga virozat gripale.